dita të gjithëve. Vjen shumë mirë që sot jemi këtu së bashku për një moment shumë të rëndësishëm në luftën kundër pandemisë, por përpara sa të jap disa shpjegime lidhur me dozat e reja që sapo kanë zbritur në vendin tonë, dëshiroj që të ndaj me ju një tjetër lajm, besoj shumë të mirë. Njëkohësisht kemi nisur edhe bisedat për të sjellë në Shqipëri fabrikën e prodhimit të vaksinave. Një fabrikë e teknologjisë lartë, e cila aktualisht është një ndër kompanitë më të mëdha farmaceutike në botë, kompania farmaceutike që bën edhe distribucionin e vaksinës Sinovac, por që në të njëjtën kohë është prodhuese e shumë vaksinave të tjera dhe produkteve të tjera farmaceutike. Dhe me këtë kompani ne, siç thash, kemi nisur bisedimet për të sjellë në Shqipëri një investim shumë të rëndësishëm, jo vetëm për këtë moment, por për të ardhmen. Një fabrikë prodhuese e cila do të hapë një tjetër faqe të rëndësishme në zhvillimin e sektorit të shëndetësisë në vendin tonë dhe do të jetë një pikë shumë e rëndësishme referimi për prodhime të cilësisë më të lartë. Sot ne sjellim në Shqipëri 192.000 doza dhe brenda 60 ditësh, por me një kalendar më të shpejt se sa 60 ditë, ne do të kemi 1.2 milion doza plus. Gjë që na mundson që me njëherë të shtrim vaksinimin në të gjithë territorin në bazë planit që kemi përgatitur dhe të nisim një proces shumë intensiv vaksinimi. Ambicia jon, objektivi ynë, është që deri në fund të muajit qershor, por me sigurisht tolerancë e them fundin e muajit qershor, sepse ajo që duam është që brenda majit ne të kemi vaksinuar 500.000 qytetarë. Sidoqoftë, kemi vendosur vijën e objektivit tek afati i deri brenda qershorit. Atëherë, sot që flasim në Republikën e Shqipërisë, ne kemi aktualisht 282.000 vaksina. Plus vaksinave që sapo mbritën, kemi edhe vaksinat AstraZeneca, Pfizer dhe Sputnik, të cilat së bashku janë 90.000. 38.000 AstraZeneca, 42.000 Pfizer dhe 10.000 Sputnik. Në ndërkohë, ne presim që këtyre vaksinave të shtohen edhe 70.000 Pfizer, 80.000 AstraZeneca dhe po kështu
25.000 vaksina tjera Sputnik, që duke i bashkuar me 106.000 vaksinat që janë në proces me Bashkimin Evropian, bëjnë në total 871.000 vaksina së bashku me shumën e kontraktuar aktualisht të 500.000 vaksinave Sinovac, që e thash sot në anuncimin e më parshëm. Ne faktikisht kemi të kontraktuara 500.000 vaksinat Sinovac dhe kemi siguruar 1 milion, por kemi preferuar të bëjmë një kontrat fillimisht për 500.000 për të parë më tutje të gjitha dinamikat, sepse është një proces shumë dinamik, edhe këtu kemi ecur vazhdimisht në mënyrë strategjike për të ruajtur një ekuilibër të plot edhe me planin, edhe me nevojat në raport me kategoritë dhe me numrin e përgjithshëm, por edhe me ecurinë e tregut. Dhe 500.000 Pfizer po ashtu janë të kontraktuara, janë 1.120.000 të tjera që janë të para paguara me Covaxin, të cilat në total shkojnë në 2.140.000. Duke pasur në gatishmëri me njëherë në nënshkrimin e kontratës për gjysëm milionshin tjetër të vaksinës Sinovac, ne shkojmë në 2.620.000 vaksina të siguruara sot që flasim. Kjo është pasqyra e përgjithshme dhe besoj që në këtë pasqyrë të përgjithshme gjendemi në një pozicion fantastik për të realizuar spari objektivin më të afërt, i cili është të lehtësoj maksimalisht sezonin ton turistik dhe si që thash, kemi vendosë qershorin si një afat maksimal, por kemi marë masat që të realizojmë vaksinimin e 100.000 qytetarëve brenda majit dhe të vazhdojmë më tutje intensivisht për të pasur një mas kritike që na lejon të jemi shumë më të çliruar. Dhe së dyti, objektivin pastaj përfundimtar, që brenda pranverës ardhshme ne të kemi vaksinuar të gjithë popullsinë e vaksinueshme, natyrisht sepse bebet dhe fëmijët e vegjël nuk vaksinohen për këtë pandemi. Dhe kësisoj të përmbyllim këtë luftë as më shumë e as më pak, por në të njëjtën kohë me shumicën e vendeve të Bashkimit Evropian. Dua të shtoj këtu se ne sot kemi mundësi që t'i japim një mesazh të drejtë për drejtë Kosovës, vëllezërve dhe motrave tona në Kosovë. Jemi gati me një herë që nesër të marim përsipër vaksinimin e të gjitha bluzave të bardhë të Kosovës. Janë 11.000 punonjës shëndetësie në Kosovë dhe brënda 20 ditësh maksimumi, duke pas parasysh ritmin e ardhjes tyre në kukës në 2 ditët që bëm vaksinimin e 500 personave, ne jemi gati të kryejmë vaksinimin e të gjithëve. Në rast se ata duan ta përshpejtojnë procesin dhe janë gjendje të organizohen për të ardhur në numra më të mëdhenj në kukës apo edhe për ta bërë me 3 turne vaksinimin, nuk ka problem, mund të bëhet edhe në një kohë shumë më të shpejtë. Dhe e fundit që kam është që
së bashku me Ministrin e Shëndetësisë kemi diskutuar dhe Ministrin e Shëndetësisë ka marrë masat me autoritetet shëndetësore që procesi i përgjithshëm i vaksinimit të filloj me njëherë sa po vaksinat do të kalojnë atë procedurën e tyre të regjistrimit dhe të shpërndarjes në të gjithë teritorin e Republikës Shqipërisë dhe të krijojmë një orar të posaçëm vaksinimi deri në mesnat, duke e parë paraprakisht dhe nëse është e nevojshme, mund ta bëjmë edhe me tre turne. Ajo që do të bëhet është që Ministria e Shëndetësisë, autoritetet përkatëse që mbulojnë të gjithë të proces, do të japin lejet posaçme për të gjithë të moshuarit, të cilët do të jenë në regjistrat e vaksinimit, siç e kemi thënë, duke filluar nga moshat më të larta dhe duke zbritur poshtë. Që të kemi brenda periudhës që fola të vaksinuar të gjithë shqiptarët mbi moshën 60 vjeç është pjesë e ambicies son. Sigurisht që objektivat vendosen pa marë parasysh çfarë mund ndodhi e pa parashikushme, dhe duke qenë se unë kam mësuar nga eksperienca se gjërat e parashikushme ne shqipot nuk i llogarisim dhe kërkojmë llogari edhe kur ndodh diçka e parashikueshme, që pse se mbajtë fjalën, po vendosim fundin e qershorit si horizontin fundor, por bindja ime është që në të gjitha rastet ne kemi mundësinë që brenda majit ta mbyllim këtë pjesë të procesit. Këto ishin gjërat që unë kisha. Tani natyrisht me falënderimin e madh që ju jeni këtu dhe me respekt për erën që po përballoni, nëse keni pyetje, ju lutem bëni pyetjet. Përshëndetje kryeministër, Denada Shkodrani, Radio Televizioni Shqiptar. Me dozat e vaksinave që siguruat nga kjo marrëveshje me Turqinë, do të mund të vaksinohen në kategoritë e rizikut, sikurse ju e thatë, të moshuarit, por edhe personat që vuajnë nga sëmundjet kronike? Të gjithë absolutisht nuk kemi më tani çështje kategorish. Me kategoritë më të rrezikuara, të cilat mund t'i përmbyllnim, dhe sot informacioni i fundit që un kam marr është që kemi arritur në 56.000 persona të vaksinuar, mjek, infermier dhe një numër modest moshuarish, janë vetë 8.000, mos gabohem, në raport me totalin shumë modest, ishin si rezultat i dozave në dispozicion. Tani nuk kemi më probleme kategorisht në sensin e dozave. Do të shtrihemi, do vaksinojmë intensivisht. Tjetër, ka? Kornela Joti, gazetare nga Dysjene. Zoti kryeministri, ju folët për një fabrik të prodhimit të vaksinës. Të vaksinave, jo vetëm të kësaj vaksine. Ndërkohë që thashë që do të sigurohen nga qeveria shqiptare 2.6 milion doza vaksina anti-Covid, për çfarë do të na duhet fabrika e prodhimit të vaksinave? Dhe pyetja tjetër është që meqense sot fillon zyrtarisht fushata zgjedhore dhe një ditë më parë komiteti i ekspertëve ka deklaruar që do të mbeten në fuqi masat ekzistuese, përfshir edhe ato që nuk do të lejojnë grumbullimet më shumë se 10 persona. Partia Socialiste do të ketë vetëm 10 persona sot në shesh? Faleminderit. Së pari, fabrika në fjalë nuk është një fabrikë që është ndërtuar sot që ra pandemia, është një fabrikë e cila ka një traditë shumë vjeçare, një kompani me një traditë shumë vjeçare, në mos gabohem, e themeluar që është vitin 1700. E ca, në mos gabohem. Së dyti, flasim për prodhim, produktesh speciale farmaceutike, ku hynë vaksina e gripit, vaksina dhe hepatitit, vaksina të tjera dhe të tjera produkte, dhe së treti, mos mendoni që historia do të mbyllet kaq kollaj, sepse ka, sipas gjitha gjasave, vaksina anti-Covid do të jetë vaksinë që do të bëhet rregullisht.
si një vaksin gripi. Nuk, nuk do më dhënë, është një soj si të bësh vaksin e gripit. Dhe nga ana tjetër, nuk besoj se tani do fillojnë të ankoheni që na duhet fabrika, se e para fabrikën nuk do e paguon ju, pra nuk do t'ju rëndoj në buxhetet tuaja. E dyta, prodhimet e kësaj fabrike janë prodhimet cilat lehtësisht mund të eksportohen, janë prodhime të rralla që mund të eksportohen, dhe patjetër që mbulojnë dhe nevojat tregut vendas, dhe sigurisht që në gjithë këtë proces fiton Shqipëria, fiton shëndetësia jonë, dhe fitoni dhe ju dhe gjithë bashkë me ju dhe me mua. Kështu që këtë merak mos e keni. Nga ana tjetër, për ta bërë qartë llogarinë, ne kemi të siguruar 2.640.000 vaksina. Por këto nuk mjaftojnë për të mbyllur gjithë procesin deri pranverën e ardhshme, sepse faktikisht ne na duhet që të plotësojmë edhe me 1.8 milion tjera për të realizuar 2 dozat për të gjithë ata që duhen vaksinuar teorikisht. Pastaj sigurisht një pjesë nuk ka dëshirë ta bëj vaksinën, është okay, nuk ka problem, vaksina nuk është me detyrim. Dhe siç thash, ky është proces. Ne nuk e dimë se si do të jetë e ardhmja, por sipas gjitha gjasave vaksina anti-Covid do të vijë një moment që do të jetë vaksinë si vaksinat e tjera anti-gripale që i përdorin njerëzit, shtresat më të prekshme, më vulnerabël, apo ata me sëmundje kronike, apo të tjerë e tjerë. A i gena korbi, a bëtë sa? Nuk e në gjurë. Kërkohet, është qështje fantazie. Grumbullimi si pas ligjit është i kufizuar, por nëse këtu jeni 10 dhe nëse 10 20 metra me tutje janë 10 tjerë, kjo nuk përbën shkejt ligjit, kjo përbën thjesht një aftësi krijuese për të mundësuar që në shesht jenë më shumë se sa 10 veta, po ndërkohë mos ketë grumbullim më të masë 10 veta. Ajgina Korbi, ABC, Zoti Kryeministër, çfarë ju shqyu të rishqyrtoni qëndrimin tuaj të mëparshëm për cilën në Shqipëri vaksinat kineze dhe rusa? Dinamika e procesit, shumë e thjeshtë. E njëjta gjë që shtyn kancelaren e Gjermanisë që të thotë që edhe në qoftë se Bashkimi Evropian nuk do aprovojë vaksinën ruse, ne do të marrim vaksinën ruse. Diçka që përpara 6 muajsh ishte e paimagjinueshme ta dëgjonit nga goja e Angela Merkelit. Jeta është dinamike. Rovena Cerka, Fax News. Zoti Kryeministër, është rastësi që ardhja e vaksinave a është më tepër në një dozë kaq të madhe përkon edhe me nisjen zyrtare të fushatës elektorale? Nëse do të ishte që ne mundur të merreshin një ditë më parë, 10 ditë më parë, 20 ditë më parë, sigurisht që unë nuk do prisja që të ndodhte ky përkim. Pastaj se çfarë do të thonë kjo, edhe se si ndodh kështu etj., këto janë biseda lidhur me koincidencat që bëhen zakonisht kur s'kemë një muhabet tjetër për të bërë. Shumë faleminderit.